neve sot jemi zgjuar me më të ngrohtë, Tirana, Shqipëria është ngrohtë, a është Kosova, a është rajoni, na e thot Tanja tani. Në fakt ka patur një rritje të ndjeshme të temperaturave përgjithsisht në gjithë Europën, kryesisht në Europën Jugore dhe në Ballkan dhe nuk mund të ndodhte ndryshe malizi Kosova dhe Maqedonia. Të paktën Kosova dhe Maqedonia kanë kaluar në kushtet e motit mjaft të ngrohtë, termometri shënon rreth 3-4 gradë në orët e para të ditës, mbetet në vlera rreth 0 gradë apo minus 1 gradë Celsius zonat malore të malit të zi. Pra zonat e tilla Veriut dhe Verilindje malit të zi, gjë e cila nuk kupton që reshjet janë kryesisht reshje shiu. Për sa i përket situatës së reshjeve, është pikërisht malizi i cili është problematik gjatë ditës së sotme, ka qenë gjatë gjithë ditës së ndjeshme, gjatë natës, por edhe sot do të plotësohet ky 24 orësh me rrebeshje dhe reshje me intensitet mjaft të lartë thuajse gjatë gjithë ditës. Reshje të cilat një pjesë e tyre, një pjesë e reshjeve konsiderohen si prurje për zonën e Nën Shkodrës të territorit shqiptar. Për sa i përket Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, ato do të kenë reshje, por reshje të pakta. Do të ketë një fuqizim të reshjeve kryesisht në zonat perëndimore, pra zonat kufitare me malinezi për Kosovën, zonat kufitare të Maqedonisë me territorin shqiptar. Ky fuqizim i reshjeve pritet kryesisht në mesditë dhe pasdite dhe më pas paksojnë reshjet mjaft të ndjeshëm. Gjysma lindore e Kosovës sikundër Maqedonisë do të kenë reshje krejt të pakta. Termometri sikundër e tham, jo vetëm në orët e para të ditës, por edhe në mesditën e sotme do të shënojë vlera mjaft të larta, shënon rreth 14 apo 15 gradë Celsius maksimum për Republikën e Kosovës, ndërkohë rreth 17 gradë Celsius shënon pjesa më e madhe e Maqedonisë së Veriut dhe kryesisht gjysma jugore e saj, ndërsa malizi do shënoj rreth 17 gradë Celsius, nuk shënon dot më lart se 17 për shkak të vranësirës së cila mbretëron gjatë gjithë ditës së sotme në të gjithë malinezi dhe reshjet të cilat do të jenë thuajse pa ndaluar gjatë gjithë kësaj periudhe deri afër mesnatës sonte. Pra theksojmë malizi është në kushtet e motit ekstrem. Kemi harruar një detaj, jo vetëm për rajonin, por edhe për territorin shqiptar. Era do të jetë problematike, era forcohet në mesditë dhe pasdite. Ere fort, jugore, jugperëndimore, në të gjithë brigjet e Ballkanit, përfshirë malinezi, por edhe brigjet shqiptare, sikundër edhe në brendësi të gadishullit të Ballkanit dhe kryesisht për Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë e Veriut dhe malinezi. Pra, doja ta përsërisja, ta theksoja faktin që era është problematike, besoj që autoritetet e porteve kryesore të Shqipërisë kanë marrë masa që anijet apo peshkaregjat të mos dalin në lundrim, sepse është çështje orësh që deti të jetë mjaft i rrezikshëm për anijet e tonazhit të lehtë, po them, nuk është se jam eksperte, po por në fakt edhe në faqen e dy senin Italia pikërisht të shqetësim tëndin ku autoritetet kanë ngritur, pra kanë vënë si thua alarmin dhe tërheqin vëmendjen më të shtuar pra gjatë ditës. Po kryesisht ne e theksuam Aurora e themi sërish që më problematike situata është për Veriun dhe Veriperëndimin, ndërsa zona qendrore dhe jugore është shumë që mund të nga këto reshje të cilat pritet të fuqizojnë pas mesditës për qendrën dhe për jugun, përfshirë dhe kryeqytetin, do të ketë rreshtje të derave dhe këto problematika të cilat shoqërohen shpeshherë reshje që kanë intensitet edhe mesatar, jo më ku ne presim edhe ndonjë interval kohor me intensitet mjaft të lartë. Largohemi nga reshjet, nga stuhit dhe rrëshit dhe derave. Pra marim avionin për Izrael, ndu. Po, ne mbetemi, në fakt, mbetemi në lindje në afërt, mbetemi në Izrael-Palestina, ashtu si kur e këshim planifikuar dhe sot. Betlehem. Betlehem. Në vendlinje Krishtit dhe termometri sot shënon 12 në mëngjes, 24 gradë në mesdit, diell gjatë gjithë ditës sot. Dhe ka disa fakte mjaft interesante. Po pra e shoh 12:24. Megjithëse është vën krem plazhi aty. Po. Megjithëse është vendlinje e Krishtit, shumica e popullsisë në Betlehem janë musliman dhe ka vende të mrekullueshme. Dhe në fakt është siç është Mekka për muslimanët, është dhe Betlehemi për të gjithë, për ortodoksët, katolikët, të cilët e kanë atë listën e tyre që një herë në jetë duhet ta vizitoj. Pavarësisht dallimeve fetare, është janë destinacione që janë të mrekullueshme për të vizituar, është ndër më të vizituarit në atë zonë edhe të kaluarën atje. Dakor, shkojmë atëherë, ha?